Ej, robë në to t'jo. Po shtrajk futbol, doj. Me të rësat boksit po shtrajk futbol, a? Po pse, të e këpuatje, do të bërë në ferim, do të koni pregatit maksimum. Këtë, hajme, dhe t'jendan. A e ki po me shpe? Po, të shpi jasht. Të shpi jasht, a? Po. Qolla. Që kjo të di? So kam dhe inkurkosh, mërë. Shumë prej herë, nalë e këtë topi herë. Po, mi ju i keqë kërka bërë. Ko se bërë? Sa më këtë dhe këtë? Ko se këtë me dojë? Po të qënë? A ki po përshme? A shale të shpija është? E pëse nuk po të kërkosh pro? Po nuk dhe që se shpija e më tërë, kam shpin maja katune atë nalë. E pisi zonave, qa po përë këtë? E prezgjën të me lukët vëllë. E marazat, e s'ma e shpe. E, në qene vjeti një da? E s'ka shpe, të me vjeti një. 2017? 2017? Po? E, ju për 2018, qare. Ka dhe më ka morë. E, e, s'po di, e, se... Na pas ka rejt, këtë fa pisë. E, ditëm që kena me dështu këli. Një kese. Ka... Gotë, gotë t'i kese, në këtë di. E, pisë. Në përri, në përri. Në përri. Në përri. Në përri.